Sot, Edi Rama lëshoi shashkën e radhës dhe akuzoi pa emra për përpjekjen që sipas tij Partia Demokratike ka bërë për të korruptuar deputetët e tij. Partia Demokratike, duke hedhur poshtë këto akuza vulgare, produkti një fantazie të sëmurë, i kërkon zotit Rama që çdo prov, fakt apo të dhënë për cilin do ta paraqesë në prokurorin e shtetit si detyrim madhor për luftën kundër korrupsionit politik. Në të kundërt, kjo akuzë mbetet një gënjeshtër e radhës e bazuar në mashtrim. Dhe do duhet që shqiptarët të presin nesër deklaratën e radhës në të cilën zoti Rama të shpallë se Berisha po tenton ta blejë atë.